Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzdiles për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Lue gjurin me këtë përbërje dhe thoni lamë të mirë dhimbjeve. Disa nga shkaqet e shfaqes dhe dhimbjeve të gjurit janë artriti, osteoartriti, artriti reumatoid, artriti septik, bursiti, frakturat e të tjerë. Për të kuruar, dhimbjet mund të mbështeteni të këmiksia alternative cila mund të rezultoj mjaft efikase. Për shëmbull, përdorimi i vaj të kokosti dhe piperi të kuq djekës mund t'ju ndihmoj. Piperi i kuq shkakton një ndjesit të ngrot, rrethë zonës të gjurit duke reduktuar dhimbjen dhe ëntjen. Ju duhet dy lukë piperi kuq dhe 1 lukë vaj u liri për zdeni për bërstit për të përgatitur një pastë homogene dhe aplikojnë një atë në zonën e prekur, për së rriteni këtë gjëtë dyher në ditë për një javë. Vaj kokostit ka gjithashtu veti të fuqishme, anti-inflammatore dhe në mënyrë efikase trajton dhimbje në gjurit. Mjafton të ngrohë një për 3 minuta vaj në kokostit dhe pastaj të vendosni në gjurë, duke e masajuar leht me duar. E lini të veproj për disa orë dhe më pas shpëlajeni. Për sëriteni këtë dy herë në ditë, më parë duhe që të konsultojni me mjekun për gjdo recet që aplikoni. Gjithashtu, kjo është kura se si të largoni dhimbjet e gjurit vetëm me vezë. Njëjet më të rëndësishme, në tërë trupin ton janë gjunjët, me qënë se në ndihmojnë me lëvizje, gjithashtu gjunjët janë të rëndësishëm dhe vendimtar për drejtim, ule dhe lëvizdje të tjera që përftojmë gjdo dit. Inflamacioni këtyre njëve mund të stjelë vërshtjërsti dhe të zëvogëloj lëvishmërin ton. Në rast të inflamacioni duhet që të veproni shpejt, Sepse kjo mënyre vetme për të shmangur dëme që mund të stjelim të këgjuj një tanë, këtu do të mësoni një e laqë shumë të rëndësishëm i cili është në gjëndje të luftoj inflamacionin tuaj në gjunjë për disa minuta. Por jeni të vetë dishëm se dhimbja në gjuh mund të shkaktohet nga mbi pesha, lëndimet, përpjeket e të pruara fizike dhe artriti. Hidhni një sy kësaj recete. Përbërësit janë: një verdhë vezë, dy lugë krip dhe fash elastike. Udhëzime: Rrhiqni të verdhën e vezës dhe përzjeni të me krip. Si ta përdorni: aplikoni disa nga përzirjet në pambuk dhe vendoseni direkt në gjunjë. Si edhe përdorni fash elastike për ta izoluar atë. Pambuku duhet që të qëndroj në zonë për dy orë për veprim. Ju duhet që ta kryeni këtë praktik me fasha 4 herë në dit. Shumë njërës përjetojnë dhimbje të më dha në gjunjë në bërryla dhe në duart e tyre. Shumë njërës e lidin këtë me plakjen për shkak të kësaj ata besojnë se kjo është një dhimbje normale dhe nuk kërkon trajtimë. Me gjitha të, kur trupi është në dhimbje përjeton stres, dhimbja në gjumë mund të shkaktohet nga aktiviteti i te për të fizik, densiteti i koskave, si e dhe do i muskujve dhe indeve. Mungesa e vitaminave është gjithashtu një shkaki njohur i dhimbjes në gjumë, veçanërrisht nëse trupi nuk ka kalcium, vitamin D dhe hekur dikush që i mungon vitamina D dhe kalciumi, është në rezik për artritin dhe inflamacionin e njëjeve. Shumë njërës gjithashtu nuk e kuptojnë se kjo dhimbje mund të trajtohet me një ilaq naturalit cili do të eliminoj të gjitha dhimbjet në vetëm disa dit. Kjo recet do t'ju mësoj një mënyrë krejtësisht normale për të parendaluar dëshëruar dhimbjet të gjurit. Nëse di kush prej jush për jeton, dimbje në gjojnë për më shumë se një javë, mund të ketë një problem më serios, se sa thjesht në një lëndimi vogël ose aktiviteti madhë fizik. Për bërësit janë, 2 gota të vogla me copa ananasi, 2 gota uj, një got me lëngë përtokali, një shkop kanel, një fil të shërë dhe mjalti pa përpunuar. Përgatitja Shtoni uj dhe tërshër në një dhe të dhe lëre një të zdihet në temperatur të ullot për pak qaste. Pastaj taj lëre një të ftohet pak dhe hidheni në këtë mas, lëngë portokalli, pluhur kanel, ananas dhe mjalt në një blender. Përzjeni të gjithë për bërësit së bashku dhe shtoni uj për të holuar masën. Për rezultate më të mira rekomandohet të pini, këtë pje dhe të përfitoni një lehtësim të përgjithshëm në gjunjë të uaj dhe në vëndet ku e keni pasur të koncentruar dhimbjen. Miliona njërës ka në dhimbje të gjunjëve për shkak të osteroartritit. Kurimi i këtyre dhimbjeve mund të bëhet në përmjet injekcioneve të thjeshta ose me dërhyurje kirurgikale. Ulumtime të reja tregojnë se ushqime të caktuara mund të ndihmojnë në lehtësimin e dhimbjes së gjunjëve, që shkakton osteroartriti. Ja, qëfar duhet që të shtoni në dietën tuaj ushimore. Keni dhimbje gjuri, hani proteina soje. Njërzit me dhimbje në gjunjë kanë raportuar më pak sikletë dhe kanë përdorën më pak medikamente kundër dhimbjeve pasi janë ushqyër gjdo dit me proteina, Soje për tre muaj Soja është e pasur me isoflavonole Hormone bimore me veti anti-inflamatore cila kuron në mënyrë naturalë dhe ndihmon në lehtësimin e dhimbjeve Frutat mund të ndihmoj në zbutjen e dhimbjes në gjuh Në një studim të bërë në Australi, konsumimi e shumët i frutave zvogëloj rezikun e zhvillimit të lezioneve të palcës e eshtrave. Një shkak për shfaqe e osteroartriti dhe dhimbjeve. Frutat më të favorshme për lehtësimin e dhimbjeve në gjunj janë të pasura me vitaminë C, si kivi, portokali, mango, grapefruti dhe papaja. Hullum të huestit se është vitamina C në fruta, ajo që mbron strukturat e përbashkët të gjurit dhe të mbështetjes. Ha një peshk për të luftuar dhimbjen e gjunjëve. Shumë studime ka në zbuluar se vaj i peshku dhe konsumimi i ti lehtëson në dhimbje dhe ngërqet e shkaktuara nga artriti reumatoid. Acidet indyrore omega 3 të peshkut mund të blokojnë një vetëm kimikate që shkaktojnë inflamacion në osteoartrit, por edhe proteina që konsumojnë kërci në gjunjë. Konsumoni peshk gjdo javë ose merë një gram omega 3 në form kapsule gjdo ditë. Spinaci Popaj e donë të spinacin sepse ishte i shishëm dhe i lartë në antioksidantë, Një nga përbërstit e ti është ka e i cili është promovuar të zvogëloj inflamacionin, dhimbjen dhe të nga përparimin për parimin e osteroartritit. Brokoli Brokoli përmban sulforane që ndihmon në lehtësimin e dhimbjeve të kyqeve dhe kontribon në zvogëlimin e simptomave të artritit reumatoid. Soja Soja është gjithashtu e dobishme Ato janë të ulta në indyr dhe janë të pasura me proteina dhe fibra dhe përmbajnë acide dhe indyrore omega 3 që ndihmojnë me dhimbjen inflamatore të kyqeve. Kjo është e vërtet për konsumimin e vetë perimeve dhe produkteve të prodhuar nga soja të cilat janë të larta në sheqer ose krip. Fasullet të kuqe Fasullet e kuqe është gjithashtu e pasur me fibra që ulli nivelin e proteinave cë reaktive ashtu si ushimet me dritra. Ato janë gjithashtu të larta në proteina, atësit folik, hekur, magnez dhe kalium. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!